Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse keni kollë dhe dhimbje fyti, kjo recetë me dy përbërës do ju shërojë brenda ditës. Kolla dhe dhimbjet e fytit janë të zakonshme në periudhën e vjeshtës, të dimrit dhe të pranverës, ku temperaturat e ftohta na përqiejnë çdo ditë. Nëse keni kollë të vazhdueshme dhe dhimbje të fytit, atëherë duhet të provoni këtë recetë. Fati i mirë se kjo recetë përbëhet nga përbërës krejtësisht natyral që me gjasa i keni edhe në shtëpinë tuaj. Përbërës i pari kësaj recete është vaj i kokosit, i cili është i pasur me një substancë të quajtur acidi laurik, që lufton viruse dhe infeksionet bakteriale. Një përbërës tjetër është mjalti, që ndalon kollitjen dhe qetson fytin e skuqur. Përbërës i fundit është kanela, e cila ka veti të fuqishme në zbutjen e simptomave të ftohjes dhe të gripit, për shkak të veprimit të saj antibakterial dhe antiinflamator. Por ja se çfarë duhet të bëni. Merë një 7 lugë të vogla me vaj kokosi, 7 lugë të mjalti të pastër të bletve, mundësisht jetë organik dhe pak kanel. I dhe një kokosi në një tas, shtoni gradualisht mjaltin dhe i përzjeni, dhe i sa të formohet një krem i trash. Pastaj, shtoni plurin e kanelës dhe i përzjeni sërisht. Tani merë një tabaka plastike në format të vogla dhe i ktheni përbërje. Lejeni të ngri për disa minuta. Dhe më pas, format e krijuara do të shërojnë fytin dhe janë gati për përdorim. Merrni sipas nevojës gjatë ditës, ndërsa pjesën tjetër lejeni në frigorifer dhe ruajini në forma të ngurta, në mënyrë që ta përdorni sa herë që të keni dhimbje, kollë dhe probleme të ftohtit. Gjithashtu, në ndihmë për të kuruar kollën, gripit dhe infeksionet virale, do ju vinë lëngjet e frutave, të cilat janë shumë efikase. Lëngjet e frutave dhe çajrat të shumëllojshëm me prejardhje bimore janë efikase dhe lehtësojnë rrugët e frymëmarrjes dhe të fytit, duke bërë që kolla të zbutet. Mjekët rekomandojnë pirjen e një sasie të madhe të këtyre lëngjeve, të paktën 2-3 litra në ditë. Gjithashtu, ata këshillojnë që të stëmurët që kanë kollë të pinë ujë të ëmbëlsuar me mjalt. Sipas tyre, kjo është një kurë mjaft e mirë për largimin e kollës. Në ndihmë për këto probleme, ju vjen edhe çaj lulkuqes. Një bimë mjaft frydhlënëse, në luftën kundër kollës të shkaktuar nga mushkërit dhe pezmatimi bronkiteve, është edhe lulkuqja. Nga kjo bimë përdoren vetëm petalet e saj. Çaj lulkuqes pihet i ëmbëlsuar me mjalt, sepse ai jo vetëm jep ëmbëlsi çajit, por ndihmon edhe në përmirësimin e fytit. Petalet e bimës, pas janë në tharë, hidhen në një gjysmë gote me ujë, lihen për 30 minuta dhe nga lëngu i përfituar pije të paktën 1/3 e masës. Këto çajra shërbejnë edhe në rastet kur kolla shoqërohet me gëlbaz, pasi e bën më të lehtë nxjerrjen jashtë përmes kollitjes. Për përdorimin e kësaj recete duhet të këshilloheni me një herbalist, si ai di më mirë teknikën e përzierjes të këtyre përbërësve. Një tjetër ndihmë të madhe e jep edhe lulja e blirit. Një tjetër bimë që përdoret kundër kollës është edhe lulja e blirit. Mjekët këshillojnë të pini 3-4 gota të çajit të blirit nga njerëzit që kanë kollë. Efektet janë të menjëhershme në kurimin e kollës dhe largimin e simptomave të gripit. Gjithashtu, edhe fieri i gurit ju vjen në ndihmë. Një tjetër mënyrë që përdoret nga mjekësia popullore për largimin e kollës është fieri i gurit. Çaji përfituar nga fieri pihet gjatë mëngjesit nga një gotë estu në mëngjes, por nuk duhet të egzageroni me përdorimin e ti. Gjithashtu, mund të hani çokolata për të shëruar kollën. Një grup shkencëtarësh kanë vërtetuar se çokolata është një ushqim mjaft i mirë kundër disa sëmundjeve. Merita i takon teobrominës, një substancë që ndodhet në farat e kakaos, e cila ka rezultuar se është mjaft efikase në kodeina, një nga qetësuesit më të mëdhenj të kollës kronike. Kjo substancë vepron duke bllokuar aktivitetin e nervit endacak, që luan një rol kyç në shkaktimin e kollës. Studimet e kanë eksperimentuar substancën në 10 vullnetar të shëndetshëm, ndërsa në një grup tjetër ka marrë një dozë pa këto efekte. Për të vlerësuar efektin, pas kanë matur nivelin e kapsaikinës, që shërben për të shkaktuar kollitjen, te grupet e ndryshme të vullnetarve.
për të bërë të mundur që vullnetarët të kishin marët teobrominën. Të koliteshin është nevoja e një sasi më të madhe të kapsaikinës në krahasim me të tjerët. Ky përbërës i çokoladës duket mjaft i mirë ndaj kollës, dhe ajo që duhet nënvizuar është se fakti nuk ka efekte anësore si trajtimet e tij tipike që janë përdorur deri më sot. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Për të kuruar gripin, jo vinë në ndihmë fruta dhe perimet, të cilat janë shumë të rëndësishme për të konsumuar, dhe në krye të kësaj liste qëndron hudhra. Megjithse aroma e saj mund të mos jetë e mirë për frymëmarrjen tuaj, hudhra është shumë e shëndetshme për organizmin tuaj. Ajo është e shëndetshme për vetë faktin se ajo përmban fitokimikate që largojnë bakteriet, thithin kolesterolin dhe luftojnë sëmundjet. Një ndihmë të madhe japin edhe kërpullat. Kërpullat, duke filluar nga bishtat e deri te koka ose në pjesët e poshtme me ngjyrë të bardhë si çadër, përmbajnë një përbërës i cili mund të forcojë aftësinë tuaj për të luftuar gripin dhe të ftohtin. Sipas studimeve të bëra, ka rezultuar se kërpullat forcojnë në sistemin mbrojtës dhe shkatrojnë qelizat e sëmundjeve të dëmshme. Sipas dietologëve, kërpullat janë vërtet të shijshme nëse gatuhen si duhen. Ato janë një pjatë e pëlqyer sidomos gjatë periudhës kur jeni të ftohur ose me grip. U përdoren si një pjatë e dytë kur skuqen. Çaj. Në të vërtetë, çaji është i njohur për të gjitha efektet e tij kundër gripit dhe të ftohurës. Ai është i pasur me kalori, nuk është i kushtueshëm dhe përgatitet shumë lehtë. Çaji përmban polifenole, që kanë antioksidantë të mbrojtës. Polifenolet janë antibakterial, antiviral dhe veprojnë si antiinflamator. E rëndësishme është të njihni mënyrën dhe masën e duhur të përgatitjes së çajit për të marrë rezultatet e dëshiruara të tij. Një ndihmë të madhe na ofron edhe tërshëra. Tërshëra është e pasur nga fibra, që përmbajnë vitamina E dhe B, si dhe një numër mineralesh dhe beta-glukanësh, të cilët forcojnë sistemin imunitar të njeriut. Frytet e tërshërës, ndryshe nga ato të drithrave të tjera, janë relativisht më të pasura me lipide 5% dhe përmbajnë protein rreth 14%, glucide të ndryshme rreth 60%, kryesisht është amidoni me 55%. Tërshëra përmban edhe pak aveinë, një substancë fuqizuese e sistemit imunitar, dhe strukturë ende e panjohur nga një substancë si estrogjeni. Tërshëra përdoret kryesisht në përmbajtjen e ushqimeve të fëmijëve. Ndihmë të madhe kundër gripit na jep edhe lakra. Jo pak, por 22 kalori mund të përfitojë gjithsecili nga ne nëse konsumoni qoftë edhe 30 gram lakër të gatuar. Mjekësia popullore tregon se kjo është një nga bimët më të çmuara dhe më të dobishme edhe për numrin e kalorive që përmban. Lakra përmban përbërës që stimulojnë prodhimin e enzimave në organizëm, të cilat realizojnë prodhimin e radikaleve të lira dhe reduktojnë simptomat e gripit. Lakra mund të ahet ashtu siç është e freskët, mund të gatuhet duke u zgjerë me kujdes. Nuk është e këshillueshme përdorimi i tepërt i lakrës turshi, si përmban aciditet të lartë. Ndihmë të madhe, siç e dim, na jep edhe mjalti. Mjalti ka aftësi kuruese për vetë vitaminën B që përmban. Mjalti përmban veti dizinfektuese për plagët dhe gërvishtje të lëkurës. Sipas studimeve, mjalti triumfon mbi 7 lloje të ndryshme bakteriesh, kështu që janë identifikuar edhe aftësitë e tij kundër gripit. Përveç shërimit të jetës, mjalti ka edhe veti kuruese të brëndshme, si në qetësimin e stomakut. Do të ishte rekomanduar 2 lugë çaj me mjalt në ditë. Një rol të rëndësishëm mjalti luan edhe kundër diarres, sidomos për fëmijët e vegjel, pasi është një metodë mjaft e mrekullueshme brenda një ushqimi. Mjalti në këtë rast lufton bakteriet dyfishme me shpejtësi, sesa një tretje sheqeri. Patatja e ëmbël ju vjen në ndihmë edhe kundër gripit. Patatja e ëmbël është plot me fibra dhe përbërës të cilët rrisin bakteritetin e pastër në stomak. Fusësh patatën në furrën e sobës ose në një thekse për përgatitje në një tas të shëndetshëm me patate të pjekura. Shikoni për patate me lëkurë të errët, të cilat përmbajnë një sasi të madhe të beta-karotenit. Patatja është një bimë barishtore një vjeçare, me gjethe me push dhe nga poshtë me lule me bërthama.
e cila mund të vijë në ndihmë kundër të ftohtit, gripit dhe problemet të virozave. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tuaj.